është përveç faktin se rrugët në Durrës nuk e mbajnë bingarkesën e lartë të ujrave të shiut, pasi sistemi i kanalizimeve nuk funksionon i plot. Por duhet thënë që situatë problematike ka patur edhe në portin detar të Durrës, se ku ditën e sotme, prej ditës së mbrëmshme, por edhe sot nuk është nisur asnjë traget drejt barit dhe sot nuk mbërriti asnjë traget. Ndërkohë që anijet e peshkimit janë të gjitha të lidhura në mol dhe në vend strehime me udhëzim të kapitenerisë dhe të drejtorisë të përgjithshme detare për të mos shkaktuar përplasje apo incidente detare. U është dhënë udhëzim të gjitha armatorëve të peshkarexhave të qëndrojnë në mole të sigurta për shkak të erës së fortë. Ka patur problematik edhe në portin e Durrësit si pasojë e erës së fortë, por kjo situatë pritet të ndryshojë në mbrëmje sipas drejtorisë detare, ku pritet të nisë edhe lundrimi midis dy brigjeve. Durrësit dhe Italisë, Barit dhe Ankonës, e pezulluar kjo prej ditës së djeshme. E qartë, Klodi, i rikthemi për pak sekonda situatës në rrugët e qytetit të Durrësit, ku duket se është e njëjta panoramë. Sa herë ka reshe të dendura shiu, ne shohim rrugë të këtij qyteti të bllokuara dhe situatë kaotike. Nuk është marrë asnjë masë, sepse kjo është një histori e përsëritur, nuk është se është rasti i parë dhe ne po e themi sot që ka një situatë vërtet problematike pas rreshjeve të dendura të shiut në Durrës. Është e vërtet, Ina, që sa herë ka rreshje të dendura shiu, ka dhe një problematik të shtuar për sa i përket qarkullimit në rrugët e Durrësit. Pavarësisht investimeve të kryera vitet e fundit në rrugët e Durrësit, sistemi kanalizimeve është shumë problematik pasi nuk bëhet pisja e ujit të shiu, duke sjell edhe përmbytje, daljen e ujit mbi trotuar, shpeshherë edhe në katet e para të banesave. Pavarësisht investimeve, ashtu siç e përmenda, pavarësisht investimeve, është një situatë kjo e përsëritur, por edhe zona kodrinore e Durrësit e sjell të gjithë ujin në pjesën e stadiumit, aty ku janë edhe rrugët më të përmbytura, është lagja 16, 18, është rruga e zjarrfikseve, të cilat sjellin këtë problematik të ngarkuar për sa i përket të gjitha përmbytjeve që ndodhin sa herë që bie shi në Durrës. Pavarësisht, edhe kam përmendur, pavarësisht se ka investime në rrugët e Durrës, sistemi kanalizimeve lë shumë për të dëshiruar, pasi nuk fis ujrat e shiut duke shkaktuar përmbytje dhe problematik të madhe. E qartë, mirë Klodi, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit juve. Ishim me kolegen Klodiana Xhia nga qyteti Durrës.